السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ديش تانية تشتي تا سشارايم بعد فيال بر anti islamistët në mesin e popullit në tonë, të cilën e urrejnë islamin edhe në akuzojnë neve që jemi praktikant të kësaj feje si arab. Ju jeni arab, na thanë. Po, çfarë komenti ke? Pesh herë kemi dëgju na në për portalet e ndryshme, kemi dëgju edhe në për disa media, disa prej tyre t'i themi anti-islamistave, ose t'i themi islamofoba, ose ma mirë, unë ju them njerës të cilët gjithë shka mund të din për pëse për islamin pak din. Këto të cilët e akuzeni një shqiptar musliman se është arab ose shkoni për këtu se vendi juve është arabi, këto nuk kanë problem me arab, kanë problem me islami, sepse islami nuk është fej e arabve, as nuk është fej e turkve, islami nuk është fej as e shqiptarve, por islami është fej universale, është fej botërore. Të kishin lezu vetëm pak të islamofobët lidhe me islamin, ato nuk du t'i thënë në këto fjallë, por as krishterët besimtar nuk i thënë këto fjallë, edhe njerë për potencioj, edhe krishterët besimtar nuk i thënë këtë fjallë. Kush i thënë këto fjallë? Si kurse islamofobët evropian, por edhe islamofobët tonë, në troje tona, që është në tonë nga Shqipëria, por edhe këto nga Kosova, edhe her pas her nga Maqedonia, por jenë të mqeft. Këto rojnët i kajnë nga ateizmi edhe rojnët i kajnë nga komunizmi. Dhe më thonë, gjdo kush që i ka rojnë ateizmi dhe gjdo kush që i ka rojnët nga komunizmi, mund të hasish në këto fjallë të cilët nga urejtja që i kajnë dhe islamin në akuzojnë neve për Arab dhe në thonë shkënë në Arabi. Por edhe të Arabët ko musliman, por mos harojmë se të Arabët ka edhe krishterë një pjesë, si kurse në Egjipt që ka, kemi krishterë edhe në Liban, kemi krishterë edhe në Palestinë, mrena, që jetojnë bashkë me muslimanët dhe jetojnë bashkë me qifutët. Faktikisht, nëse ato në thonë neve shkojnë i ka lindja, por edhe të krishterët të cilët i kemi në Evropë, nga e kanë prej ardhen dhe nga e kanë fejen dhe besimin, e kanë nga lindja. Edhe unë si shqiptar, edhe gjithë shqiptarët që janë musliman, ne jemi në këto vende, edhe në këto troje, edhe bam, dem, baba dem, këtu kemi jetu, që ka kuptimin se na nuk mund të ndryshem kulturën tonë, as nuk mund të ndryshem gjuhën tonë, as nuk mund të ndryshem traditat tona shqiptare. Do të mesme shqiptar, por me atë besim që Zoti ka dhënë që të jemi musliman. Nuk kemi kundra asnjë feje edhe nuk kemi kundra asnjërit prej atyre të cilët besojnë, por mos të më akuzon mu me besimin tim, edhe mos të më ban mu e diçka që ka une nuk jam. Edhe njëherë po thamë, ne jemi shqiptar, e kemi fejnë islame, edhe krenohemi me këtë fejë, ata të cilët nuk e njohin islamin, i kishmi këshillu, që të mirën pak me islamin me lezim, që ta kuptojnë dritën e Zotit, që të shpotojnë në këtë botë dhe në botën tjetër. Une për fund kisha thonën, Zoti, inshallah, ti udhëzon ata të cilët mundohen të fajsojnë besimtarët musliman, të fajsojnë shqiptarët musliman me termë të ndryshme dhe me kombe të ndryshme arab ose turk ose këtu me radhë. Jo, jo, s'jemi as turk, as jemi arab, por jemi shqiptar në këtë troje edhe do të jetojmë këtë troje deri sa të ekzistojë shpirti jonë në vendin tonë. Zoti është problem dhe ndëroftë. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.